Partia Demokratike ka nisur sot bërjen publike të vrejtjeve për kushtetutën. Në kryetari demokratve, Gens Polo, e ka nisur oponencën me nenin 18 të tekstit Godo Imami. Si pas ti, ky nen në variantin përfundimtar përbën një shkelje flagrante të parimit ligjor të barazive para ligjit dhe ati të mos diskriminimit. Duke argumentuar mëtej, Polo tha se ky parim cënohet me futjen e fjalës padrejtësisht në paragrafin 2, ndërkohë që në paragrafin pasues mjafton një justifikimi thjesht i nanos, rruçit apo majkos që njerëzit të pushohen nga puna për përkatësi partijake. Polo shprehu rezervat e tij për dijenin e ekspertëve ndërkombëtar për nenin 18, duke shtuar se ka shumë mundësi që ky nen të bëjë pjesë në ndryshimet e bëra 3 ditët e fundit në kuvend. Për nën kryetarin demokrat, për këtë nen kanë bërë vërejtje shumë juristë të shquar, konstatimi të cilve është se ai bie në kundërshtim me Konventën Evropiane. Ndërkohë, sot pasdite, grupimi Lidhja kundër diktaturës organizoi një tjetër miting në sheshin Skënderbe, në të cilin qeveria aktuale u akuzua edhe një herë për mosgjetjen e vrasësve të Azem Hajdarit. Nën kryetari PD-s Polo deklaroi se ky dhjetor duhet i gjej studentët edhe gjithë Shqipërinë në një lëvizje të madhe për rrëzimin një herë mirë të diktaturës.